Chile e Ditas. Edhe të gjithë dëshmonin për të dhe çuditeshin për fjalët e hirit që dilnin prej gojës së tij dhe thoshin: A nuk është ky i biri i Josifit? Edhe ai u tha atyre: Pa fjalë do të më thoni këtë paravoli. Mjek, shëro veten tënde. Sa dëgjuam që janë bërë në Kapernaum, bëj edhe këtu në atë dhe unë tënd. Po ai tha: Me të vërtet po ju them juve, se asnjë profet nuk është i pëlqyer në atë dheun e tij. Edhe me të vërtet po ju them juve, shumë gra të veja ishin në Izrael në ditët e Ilias, kur u mbyll qielli 36 muaj, kohë në të cilën u bë një zi e madhe mbi gjithë dhen, po as tek ndonjë nga ato nuk u dërgua Ilia, përveç në Sareptë të Sidonës tek një grua e vetë. Edhe shumë lebroz ishin në Izrael në ditët e profetit Elise, po asnjë nga ata nuk u pastrua, përveç në Man Sirianit. Edhe gjitha ata që ishin në sinagogë kur dëgjuan këto, u mbushën me zemrim. Edhe u ngritën dhe nxorën jashtë qytetit, dhe prun deri në rrëz të malit, mbi të cilin ishte ndërtuar qyteti i tyre, që ta rrëzonin poshtë. Por ai shkoi nëpërmes tyre dhe iku. Dëgjuat ungjilli ditës sipas Lukait, Kreu 4, vargu 22 deri 30. Komenti ungjillit. Të dashur më krishtin, sot nga ungjilli sipas Lukaj, lexojmë nga kapitulli 4, vargjet 22-30. Vargu 22 thotë: Dhe të gjithë dëshmonin për të dhe çuditeshin për fjalët e hirit që dinin prej gojës së tij dhe thoshin: A nuk është ky biri i Josifit? Pra, Zoti ishte në Nazaret, në qytetin e tij të lindjes. Por për ta kuptuar më mirë këtë varg, unë mendojmë të lexojmë disa vargje përpara që të hymë në kontekstin e asaj çfarë dëgjuam. Edhe erdhin në Nazaret, atje ku ishte rritur dhe sipas zakonit të tij hyri në sinagogë ditën e shtunë dhe u ngrit të lexojë. Dhe ata i dhanë librin e profetit Isaia, dhe si hapi librin gjeti vendin ku ishte shkruar: Shpirti i Zotit është mbi mua, prandaj më leu me vaj, më dërgoj t'u jap lajmin e mirë të varfërve, të shëroj ata që kanë zemër të thyer, t'u predikoj sklevrëve liri dhe të verbërve hapjen e syve, dhe dërgoj ata që janë nën mundim në liri të predikoj vit të pëlqyer nga Zoti. Dhe si mbylli librin, ja dha shërbëtorit dhe ndenjë dhe syt e gjithë atyre që ishin në sinagogë ishin duke shikuar mbi atë. Dhe zuri të thoshtë atyre se sot u përmbush ky shkrim në veshët tuaj. Pra, mbasi njerëzit që ishin në sinagogë, pra në Nazaret, dëgjuan atë çfarë lexoi Zoti Jezu Krisht, por mbi të gjitha fjalët që ai tha që kjo profeci që ishte thënë në shkrimin e shenjtë ishte realizuar në veshët e tyre, pra tek ai kishte zbritur hiri i shpirtit të shenjtë dhe e kishte vajosur, pra e kishte treguar Krishtin, Mesian, e shumë pritur të popullit Izraelit. Pa tjetër, gjithë njerëzit e qytetit Nazaretit që e njifnin atë që nga fëmiria si një nga bijt e Josifit, u çuditën për të dhe thanë: A nuk është ky biri i Josifit? Pra,
Vërtet njerëzit flisnin mirë për personin e Zotit Krisht për shkak sa i kishte bërë vepra të mëdha, tashmë në shumë vendet izraelit dhe në mënyrë veçantë në Kapernaum, por për ta a ishte thjesht një biri një marangozi, pra ishte një njeri i thjesht që kishte bërë disa gjëra të mira. Dhe ata nuk e njinin me të vërtet se kush ishte ai. Pra ishte i biri Perëndis, ishte i biri njeriut dhe ishte Krishti Mesia i shumëpritur. Në vargu 23 thuhet, edhe ai u tha atyre, pa fjalë do të më thoni këtë paravoli, mjek shëro vetën tënde, sa dëgjuam që jam bërë në Kapernaum, bëj dhe këtu në atdheun tënd. Zoti Jezu Krisht i dinte mendimet e zemrës tyre, pra një mendim për çmus, sepse ai thjesht është një nga njerëzit tan, është një nga fëmijët e Josifit, aq më tepër një marangoz, dhe kështu Zoti u tregoi një parabol që ata e përdorin gjithmonë për të treguar një personi që atë që u ke bërë të tjerëve, në radhë parë bëja vetes tënde. Pra, ishin duke i treguar atij, nëse ti do të bësh i famshëm përpara nesh, bëj dhe tek neve ato vepra që bëre dhe në Kapernaum. Por vargu 24 na thot, po ai tha, me të vërtet po i them juve, se asë një profet nuk është i përqyrë në adheun e ti. Zoti Jezu Krisht ishte treguar se gjithmonë profetet dhe njërës të mdhenjë nuk janë të përqyrë në adheun e tyre për në vëndin e tyre të lindjes, ku janë rritur. Sepse gjithmonë, këta njërës paragjykohen nga bashkë kombasit e tyre dhe fjalet e tyre dhe prat e tyre gjithmonë ka një këndvështrimë gjykues. Prandaj edhe vetë Zoti Jezu Krisht ishte i paragjykuar nga vetë banorët e Nazaretit dhe ky paragjykim pengonte hirën e Perëndisë që transmetohej tek ta aq më tepër që ai të bënte vepra të mëdha tek ata, sepse ata nuk e besonin atë, por thjesht e shikonin me një admirim dhe e paragjykonin si thjesht birin e Josifit, pra të marangozit. Dhe në vargu 25 na thuhet, edhe me të vërtet po e them juve, shumë gratë të veja ishin në Izrael në ditët e Elias, kur u mbyll qielli 3 vjet e 6 muaj, kohë në cilën u bë një zi e madhe mbi gjithën, po as tek ndonjë nga ato nuk u dërguaj Elia, përveç në Sarepta të Sidonës te një grua e ve. Edhe shumë lebroz ishin në Izrael në ditën e profetit Elize, po as një nga ata nuk u pastrua përveç Neman Sirianit. Pra, Zoti Jezu Krisht ishte duke treguar tashti, bashkombazet vet, që e pargjukonin e përçmonin, disa pjesë nga shkrimi i shenjtë nga profeti Elia dhe profeti Elize, të cilët edhe këta ishin të papëlqyer nga bashkombasit e tyre, kundërshtoheshin në fjalët që ata thonin, dhe Perëndia i largoi ata prej tyre dhe i dërgoi profetin Elia në Sarepta të Sidonës, ku u strehua te një grua, që ishte aty, dhe kemi një nga mrekullitë që bëri profeti Elia, ngjalli djalin e vetëm të kësaj gruaje, por dhe tek profeti Elize, i cili ishte pasardhës i profetit Elia, i cili shëroi edhe kapitenin e ushtrisë të Sirianëve, pra Neman Sirianin. Dhe kjo patjetër i ngacmoi në zemër dëgjuesit, sepse Zoti Jezu Krisht po fliste për një grua, aq më tepër ajo që nuk ishte izraelite, po fliste për armisht e Izraelit, si që ishin dhe Sirianët, aq më tepër dhe për një lebros. Të gjitha këto ngjarje që tregoi Zoti, tregonin atyre se juve po e përbuzni hirën e Perëndisë. Dhe ky hir i Perëndisë do të largohet për juvesh, nuk do të jetë i dukshëm për ju për shkak të pabesisë dhe paragjykimit që ju mbëni mua, dhe ai do t'ju jepet të tjerë njerëzve, pra do t'ju jepet atyre që e pranojnë. Dhe vërtet ky hir i Perëndisë do të largohej nga populli i Izraelit dhe do t'i jepet popujve të tjerë, pra paganëve, të cilët do ta pranonin këtë hir me mirënjohje. Ashtu si na thot edhe apostulli Shën Pavli në letrën drejtuar Romakëve. Edhe çfarë atyre? Izraeli nuk e mori atë që kërkonte, kurse të zgjellurit e morën dhe të tjerët u verbuan. Siç është shkruar, Perëndia u dha atyre frymë hutimi, sy që të mos shohin dhe vesh që mos dëgjojnë deri në ditën e sotme. Dhe Davidi thot, tryeza atyre u bëft lak, një kurth, një penges dhe një shpangim. Sytë tyre u ersofshin, që të moshojnë dhe kurizin e tyre kërruse për gjithnjë. Pra, bashkombasit e Zotit, pra që jetoni në qytetin Nazaretit, por dhe gjithë Izraelitët, do të paragjykonin Zotin dhe do të kundështonin dhe atë do të shikojmë në kulmin e kësaj kundështie që është kur ai do të shkonte në
Jeruzalem dhe aty do të kundështohej nga populli duke kërkuar për atë kryqëzim. Vargu 28 thuhet: Edhe ata që ishin në sinagogë kur dëgjuan këto u mbushën me zemërim. Dhe u ngritën dhe nxorën jashtë qytetit dhe prun deri në rreth të malit, mbi të cilin ishte ndërtuar qyteti i tyre që ta rrëzonin poshtë. Por ai shkoi në mes tyre dhe iku. Pra, patjetër si thash, ata që po dëgjonin e kuptuan se këto fjalë ishin drejtuar atyre. Dhe u frymëzuan prej djallit dhe kërkonin që t'i bënin keq Zotit Jezu Krisht, pra që ta vrisin. Por shikojmë që ai kaloi nëpërmes tyre dhe asnjëri prej tyre nuk kishte pushtet mbi atë. Por ai shkoi në mes tyre dhe iku. Të dashur më Krishtin, edhe neve shpeshherë, pavarësisht se jemi të krishterë ortodoks dhe na është dhënë hiri i Shpirtit të Shenjtë dhe Zoti nëpërmjet këtij hiri të Shpirtit të Shenjtë bën vepra të mëdha tek neve, për shkak shpeshherë të pabesisë sonë, për shkak të paragjykimit ton, për shkak të një ego dhe mendje mallësie se diç jemi, këto gjëra bëjnë një pengesë që hiri i Shpirtit të Shenjtë që buron nga Ati dhe dërgohet në botë nëpërmjet Birit, të mos bëj ato vepra të mëdha që dëshiron Perëndia tek neve. Dhe ky hir largohet nga neve dhe shkon tek të tjerë njerëz, të cilët pavarësisht se sot nuk mund të jenë të krishterë ortodoks, por ka një dëshirë të mirë, ka një kërkesë të sinqertë dhe e pranojnë këtë hir të Shpirtit të Shenjtë. Ashtu siç dhe ky hir u largua nga Izraeli dhe shkoi tek paganët. Prandaj duhet jemi të kujdesshëm dhe nuk duhet i paragjykojmë shërbëtorët e Zotit, pavarësisht se ata mund të jenë pjesë e shoqërisë sonë, pjesë e vendit ku ne jetojmë, sepse Zoti ka të drejtë të zgjedhë secilin prej nesh dhe ta tregojë një shërbëtor të denjë, një përçues të fjalës së Tij, të hirit të Tij. Dhe në qoftë se neve do të veprojmë në këtë mënyrë, atëherë ashtu si Zoti Jezu Krisht hiku prej bashkombazëve të vet, edhe ai dhe shërbëtorët e Tij dhe hiri i Tij do të largohet prej nesh, edhe neve do të mbetemi të vetëm dhe të braktisur nga ky hir, duke i bërë një të keqe të madhe vetes, pra që neve nuk do shohim veprat e mëdha të Zotit, të cilat ishin përgatitur për neve. Dëgjuat komentin e ungjillit.